Në shkollën fillore, periferiket e fshatit Gajre në mënyrë solemne është leshuar në përdorim fushë e sportit. Me këtë rast, nxënësit e kësaj shkolle tashë tutje do të kenë mundësi që aktivitetet e tyre sportive t'i kryejnë në këtë fushë, e cila nuk i ka plotësuar as pak kushtet në të kaluarën. Tash, me mjetet donatorëve të shumë, nxënësit do të kenë hapësira të rregulluara ku do të zhvillojnë orët e edukatës fizike. Ka qenë një ëndër e kamotshme e nxënësve të kësaj shkolle, që edhe këto më në fund të kenë një fushë sporti. Këtu i kanë zhvillu po në një hapësirë shumë të vogël, me kushte minimale për punë, tash me vetë kontributin e arsimdashve, punëtarëve të mirë, ne i arritëm që edhe nxënësit e kësaj shkolle më në fund të kenë një fushë sporti si i ka hije. Volejbol, basketbol, kemi edhe në bazë do paralele për nxënësit, kërcimore, të cilët planifikojmë brenda këtyre ditëve që dhe ato të krimë se për shkak të motit të keqe dhe së në rritëm të i realizojmë, por janë në projekt. Krahas kësaj, janë bërë edhe investime në lyrën e shkollës dhe hapësirave të tjera. Lëshimi në përdorim i fushës së sportit është përcjellur me manifestim solemn nga ana e stafit të shkollës dhe banorëve të këtij fshati.